رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا، رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا. Përshëndes, mas pari shëqatën planetare Horizontin nga Bujanosja, që bashkëpunimin dhe të thëtë prej vite që kemë, dhe të thëtë si Basile Kallën e fshatit Vreznic, është viti 3 apo i 4 që marmi në tim për festin e Kurban Bajramit nga shëqata Horizonti, si dhe e përshëndesmi edhe gjematin e gjamis nga Gjermania Balkan, si dhe gjamin në Stuttgart, e cila ka nda dhe thët mjetë për sjelljen e kurbanat edhe në malsin e Bujanosit si pikrisht në fshatin Vreznic dhe Vatinimit. Po, na i faleminderojmë ato njerëz që e kanë thua këtë kurban për me stena për këtë fshat. Shmaltono. I faleminderojmë edhe organizatorët, po ato që e kanë thua, krejtë ato, thua të ishë përmblirë. Edhe, po ashtu, ja uroj fest me kurban Bajrami, këtë musliman kudo që janë. Kalu këmë. كامل تمام قد جاء بالسلام والخير للأنام وأنا به رضيت وبنوره هديت سأظل ما حييت أقول في دعائي رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا رضيت وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا. Në emër të Allahut mëshiruesit mëshirbërësit, duke falëndërur Allahun Gjellëshanuhu. Shoqata Horizonti është në një bashkëpunim të mirë me gjematin e gjemijes të Bilaqet. Njëjtë në kohë e falëndërojmë në gjematin e gjemijes të Balkanit, i cili ka financu këtë prerjen e kurbanit, për njëjtë në kohë edhe gjemati i gjemijes të Shtutkanit, të cilët e kanë financu këtë aksion. Edhe pse në mesin ton prehën kurbana me shumit, mirë po në fshatin ton është një mundësi mjaft e mirë për të prerur kurban dhe të njëjtën kohë e falenderojmë ne që të gjitha këtua, duke falenderu pikë së pari organizatorin pra shoqatën Horizonti, pasi që kemi një marrëdhënie të mirë. Raditu billahi rabba وبالإسلام دينا رضيت بالله ربا
وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا. والقلب في يقين يحيا على هداك ذو الجلال في علاه ما لنا سواه هو واهب الحياة فلنبتغي رضاه القادر الحليم الغافر الرحيم. Për asociata kulturore humanitare Horizonti, pra për herë të tetë këtë vit ka bërë thjerjen e kurbanëve, ku edhe këtë vit pra kemi donacion nga Gjermania, 71 kurban i kemi nga Gjemati i Gjamis Balkan nga Minihu, si dhe 24 kurban i kemi nga Qendra Islame Shqiptare nga Shtutgarti. Gjithashtu gjatë këtij viti janë mbledhur, janë grumbulluar edhe 11 kurban të cilët kanë ardhur nga këtu nga Lugina e Preshevës, pra nga komuna e Bujanosit. Me këtë rast ne unë dua t'i falenderoj në emër të shoqatës Horizonti përfaqësuesit e këtyre dy qendrave, Xhamal Demirin Arkatar i Xhamis Ballkanci dhe Besnik Ramën, përfaqësues po ashtu i Xhamis Ballkan nga Minihu, si dhe kryetarin e qendrës islame shqiptare nga Shtutgarti, Besim Limani, me të cilët pra që disa vite me radhë kemi një bashkëpunim të ngushtë. Po ashtu mishin e kurbanit, pra jemi munduar të jemi korrekt në shpërndarjen e tij dhe disa lopë kemi dërguar në përshatra ku terja e tyre është bërë në përshatra, si dhe mishi i tyre është shpërndar nga rinia e këtyre fshatrave. Raditu billahi rabba wa bil islami dina. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا.